Arrestim ose një gjyq edhe për Veselin Clarkin, cili në atë kohë dha urdhrin ose lexoi në një far aspekti vendimin për ndërhyrjen e NATO-s në Kosovë. Të njëjtën gjë e tha ditën e paraqitjes së tij të parë në Hagë dhe Recep Selimi. Dhe unë qëndroj mrapa aty në deklaratave që ku gabuam që 22 vite pas na gjen kjo situatë. Pra, pikërisht në ditën kur shënohet kjo datë krerët kryesor të UÇK-s janë në Hagë, duke u gjykuar për krimet e supozuara që pretendohet se i kanë kryer ata. Pavarësisht që gabimet mund të jenë shumë dimensionale për shtetin e Kosovës, unë konsideroj që gjykata e Hagës është e padrejtë. Dhe nuk ka asnjë gabim që arsyton gjendjen në Hagë të krerëve të ushtrisë qirimtare të Kosovës. Nuk mund ta gjej një gabim Kosovë që thamë që ky është gabimi pse ata janë në Hagë. Sepse ata nuk po gjykohen për gabimet që ne kemi bërë pas luftës, po gjykohen për krime lufte. Dhe ne të gjithë jemi bile ju edhe unë edhe generata politikës jashtme. Generata jonë e ka përjetu luftën. Nashta këta që kanë lindë prej vitit 99 dhe këndej, duke që luftën e shojnë si kur në filma që e kemi pa na dikur, ose kanë pas emocionin e njejtë si kur na që e kemi pas një emocion shpirtnor me Skënderbeu nëse me luftetarët e maheshëm, por nuk e kanë përjetu luftën dhe darë zotit që asë një generatë më në Kosovë mos të përjetoj luftën. Por e thash asë një gabim i pas luftës, i institucioneve të Kosovës nuk e justifikon të qenurit në Hagë të liderve të ushtrisë qirimtare të Kosovës. I vetëmi gabim është që ne e kemi votu gjykatën speciale në kuvendin e Republikës Kosovës. Dhe kjo është bo, mendoj që kjo është një gabim i pa falshëm për ne si institucione, dhe dikush mund të në akuzoj edhe si subjekt politik që është votu ose diçka tjetër, prandaj po tha, por edhe ish krerë të saj, tha që e Veseli. Nëse lufta ushtrisë qirimtare të Kosovës është fitu me ndihmën e aleatëve tonë ndërkombëtare me theks veçantë të Shtetet Bashkuara të Amerikës, unë e kuptoj edhe liderin e partisë, edhe presidentin e Republikës Kosovës, zotin Thaçi, edhe liderin e partisë demokratike, zotin Veseli, dhe të gjithë ata bartës të luftës e ushtrisë qirimtare të Kosovës, të cilët pa hezitim edhe kanë votu gjykatën speciale dhe kanë apelu, sepse ata kanë besu fuqishëm mbi të drejtën e tyre. Ka qenë si pas juve e pashmangshme në atë rrethana? Unë nuk e pranoj këtë se ka qenë e pashmangshme. Asnjëherë se kam pranuar as atëherë dhe prandaj e kam kundërshtu, sepse sikur të isha bindë atëherë që është e pashmangshme bërja gjykatës speciale, unë do të votoja pro. Por edhe sot e kësaj ditë, unë nuk jam e bindur që kjo ka qenë e pashmangshme. Si që dini, votimi gjykatës speciale njëherë ka dështu dhe mas një ditë është sjellë prapë me presionin ndërkombëtar që kemi pas. Në mendoj që ai presion ka qenë.